Fjesta e dytë e Kishës Doshoshnia, vaj shqiptare e Stambollit. Tani si përfundi me gjeta, se gjeta? Si përfundi me gjeta. E gjeta? Ku ndodhët ajo? Ajo ndodhët në Stambollit. Po për ty? Po për mu. Hajde ullë me Kishës Doshoshnia! Kishës Doshoshnia, vjallet kalet shpia. Mirë se na erdhe Korab. Një ndër artistat më të mirë kosovar, bir i një artisti shumë të madh, Ilir Shaqiri, një duet tjetër do ta bëjmë që në fillim të kësaj fjeste. Po që donte baba i yt Ilir Shaqiri jam në Evropë në festivalin e fund vitit dhe kishte një tekst i jashtëzakonshëm, drejtoroi jo vetëm Pallati Kongreseve, por gjithë ata që ndiqnin. Bravo. Os bashkuar tani dhe Drita, Dajana dhe Abra Bylli nga Përputhen. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Tani, ti ke studuar në Akademinë e Arteve në Tiranë. E bëje vajtje ardhje blok akademi apo ishte nga ato 100% që studioja? Hajde, se çuni i ri ke qenë lart për tinë. Pastaj qenë çum bloku domethënë. Hajde. Edhe simpatik madje. Natku, si fillim, e kemi bërë ligjëratat po thuj se në blok. Si blok, fillim. Pa. Në kapë, e? Fillum pak, në amurën pak si seriosisht, edhe profesorët, edhe para përgatitur që... Po, ka pasur nga të bukra blok, pas ako e. Ani mos e justifiko? Kaloj direkt të gota. Do më thonë, gjitha hoqen mëndjen nga literatura. Jo. Kur shikohem vetën pas kaj shumë vitesh në Top Fest, qëfar më ndonë, si ndihesh? Kam qenë shumë i ri në atë kohë që ta di se qëfar rëndësie ka Top Festi, por sot e shoh që jo vetëm Top Festi, por i gjithë Top Channel-i, për neve artistëve ka qeni dere madhe. Edhe një kërë. Ne jemi shumë falenderus televizionit Top Channel për gjithë sekund të hargjuar për ne, sepse definitivisht ja ka vlejt
këtu ku kemi ardhur deri sot. Baba të të ngjaj. Mund të pikë dobë godet. Baba të të ngjaj, i ngjan edhe nga portreti, edhe nga zëri, edhe 2-3 herë. Po pra, është shumë mirë, shumë interesant. Mund të më thuash ndryshimin? Çfarë ndryshimi keni ju midis njëri tjetrit? Edhe ngjashmëri. Ose mund të jetë edhe ngjashmëri, po tjetër. Hajde një 2-3 gjëra. Patjetër. Ndoshta vetëm ndryshon koha, Mariona. Koha ndryshon sepse po kohën e bën njerëzit. Po absolutisht. Po ne kemi shumë ngjashmëri. Bile, kemi aq shumë ngjashmëri sa që kemi shumë zënka njëri me tjetrin, sepse jemi tepër të ngjashëm. E kujt shëson në pe? Me të rinë ka bindje. Ti, normal. Pa të rinë që fëmijë. Së kom zjarë. Po s'ke normal. Si mund të ndryshosh ti për babin të gjëmë. Shumë bukur. Ti i martuar, ke dhe dy fëmijë me jetë të gjatë. Faleminderit shumë. Jam kurioze, bashkëshortja të lejon që të shkosh në studio, duke qenë që kur u martove, Ylli Limani e kishte me rak. Po, e kishte. Mos, do të lindë të shkoje në studio. Unë e kam punë, unë gjithë do të punaj aty. Normalisht nuk është e letë, nuk është e letë që ta kesh një burë këngëtar, ton artist, por ajo ashtu ka zgjedhur, tash s'kam çka i bëj. Je i kruar. Jo, me qenë se flasim për ngjashmëri. Unë kam provuar prej herë që jam këngëtar. Ke edhe pak ngjashmëri me Ylli Limanin, ha? Ta kanë thënë që ngjajnë në Dushanë. E vërtetë. Edhe do bëni do një bashkëpunim ama si ata. Po, për kur do e bësh? Faleminderit shumë, kënaqësia është e imja. Unë Yllin e kam shok, jemi miq prej vitit 2010, diku 12 vite kemi. Por e këngë kur do bëni? Po pra, këngën do ta bëjmë momentin e parë, Ervin, që do ta gjejmë një këngë të bukur. Hajde, hajde ti pa ke një këngë të bukur. Edhe një tjetër Ervin, lutem, mos ku e ndjen veten bukur kur këndon, që e ndjen veten kështu shpirtërisht bukur? Tiranë apo në Kosovë? Në Tiranë, kisha thonë. Sepse Mariana është koha më e bukur e jetës time e kaluar në Tiranë. Nga që e ke kaluar? Nostalgji. Është 4 vite që unë kam kryer masterin në Tiranë. Kështu që atë kohë se kësha ndërru me asë një kohë tjetë. Betea, mos të rinjë, mos të e bërme nga nusja. Në bashkëshortja, unë ti që bashkëshortja e ote është stiliste. Po së është fusha e sajtë, sa ti përmë dhe të dhe tonë që kur e kemë bashkëshortë në stiliste, adjo meret me gjithë të tjërët dhe pastaj meret me burin si do të averë, si do të reguloj. Qëfar probleme shkeni ju të dy? A të ndimon bashkëshortja? Dë më dhënë nga fundi po thuti? Po, anë nga fundi ma si ka kryrë që të më dhe vetë. Ndimon absolutisht shumë, ndimon në përzjedhje, në lend fundit, është shumë e vërtetje që më lend në momentin e fundit. Du të ankohem pak, se kështu zguzim. Po, Tytë ka vesë? Të klipeve? Po. Të ka vesë? A, bitin që po. Se fërë normal që jasë e gota. Oli, i gjenë gota për klipe. Po shumë mirë, duhet, shumë duhet. Mi përgjedh, ajo nuk, unë i gjenë vetë, po ajo nuk, unë i gjenë vetë. Ajo, po jo, mirë, është ke një. Ani, s'ke se ti që shvetë gota ti. Janë bjohën dhe brune si ka qesh. Po më varët pri tekst. Ga tekst. Venja, të tani gota, ja gjenë nusja. Tekstet i bën vetë. Muzikën e bën vetë. Tani, ti bën gjithë vetë. Mos e një kumësimtar, a thotë kështu fjallë? Kumësimtar. Kumësimtar? Kumësimtar. Pse, gjithë vetë i bën? Ndoshta po, nuk isha pas qef që dëhërmi bo vetë, definitivisht. Kisha pas qef që do dikush tjetër të bëjë diqka. Pa, Ylli Limani për shumë. Për shumë, Ylli, ose dikush tjetër. Por, nuk e di, Benjada, ka një farloj, si me thonë, jo frikë, por një farloj, kryo një farë distance për dire sa e din që ti ke kry për atë punë, ti ke përfundu shkollën, në faktit jeshtë. Unë bëj jo vetëm për vetë, bëj edhe për këngëtar tjetër. Pa tjetër, një pjesë të mjerës të radës për shumë këngëtuar. Ka qenë Fifi në fillimet e veta, ku kemi bashkëpunu, ka qenë Elineli, ka qenë një album, Goldi, e tjere, tjere, ka shumë artistë dhe vjetër. Po babi, i bëm këngëti? Ja kam bo disa. A kanë dhez, a kanë shkëllqy? Kam pas. Babi ka këndu muzike epike. Pa tjetër. Në përgjithësi. Po i ka epike, po. Ato të epikja ka shumë që janë dora ime, si me thonë, është kam bo diçka unë aty. Por, shumica e kongve dhe babi ka bo vetë. Normal. Jam njërë kurioze për shumë, nëse ka do një preferencë ose do një artist në cilin të bashkëpunoje? Shqiptar? Përveç Yllin? Përveç Yllin. Edhe vajzë mundësisht. Shqiptar, po, absolutisht, ka shumë. Njëra ndërto ishte këtu, ishte Aurelia Gaqe. O, po, që ishte në pisët për mua është një ndër artistët më të mëdha shqiptare. Edhe kështu që preferenca ime është tek zërat e bukur edhe ata që... Ta këshim dit, ju këshim vënd në tjene panen me Aurelën, nëse një këmë ja kërkojtë për i mëma jesit, ajo. Tu ndua të di se si ke mardhënjët me prindrit e nusës edhe nusja me prindrit e tu.
I kam shumë të mirë. Jo se jenë televizor, tu i tamam. Po pra, se ne doam të jesh i sinqer. Po shto e bojmë një intervjist bashkë. Po shto e bojmë një bile-bile, ma shumë se unë që edhe koha, por edhe dëshira ndështa, është e nusës time edhe fmive, për të shku të gjyshi edhe të gjyshja, se so ndështa e imje. Kurse sa e përket pjesës tjetër, unë një majtë që insistoj për me shku të... Pasa bukar. Ti përshëndesim atere, ti përshëndesim edhe gjyshër. Një dëndër i mirë të bën me djallë. Pa tjetër. Një dëndër i mirë të bën me djallë. O këto vunde për një gosë, dy quna ke, po jo? Ne jemi shumë quna. E, dje akoma djalliri dhe nusja akoma është e re, që që mund silin e jetë gota. E ke menduar nga njerë për bën një fëmijë të tretë? Unë kisha dash, unë se kam pas fatin të kem një vajzë, pikës pare se kam pas fatin të kem një motër. Ne jemi djemë, jemi tre djemë, por kisha pas shumë qef me pas një vajzë. Atere dhe vi, dhe vi. Menoj që vajzat janë lezeti i shpi. Po shifën, shifën, njëna ma e mirë se tjetra. Vajzat janë njëri shpi. Njëna të pitë për gota. Po arber. Kam një pytje unë për korabin. Po hama. Se unë korabin vi, ashtu si që hyra në përputhen, ashtu edhe dojla nga përputhen, dojla beqare. Do më thushti mu në korab të shi, si arrit e ti tja fitosh zemën asaj nusë state, ose unë të shi do i propozin e njërës këtu. Po të thot i hedhe, pas unë se kam gjithë në usën tima, e më ka gjithë mu. Hajde, hajde. Qa të gjithë? Qa të gjithë? Që pretë se dhe të gjithë. Dhe më gjithë. Nusja ime është nga Tetova, nuk është nga Kosova. Edhe ka qenë kërkesa e vazhdushme, dhe me thonë që takohemi, kuptohet unë, atëherë fillova që bona njësa kongre. Tani, më të bëkshë si gariptja. Edhe kështë të vërtit, si që ishtë. Kjo ndështë të korab. Urdo? Mos do në të vetëm të stilon të për klipet dhe e ke marrë si korab nga të monte. Atëherë nuk ka qenë stiliste, është bomba vonë. Korab, ke menduar në njërë për në një musical, do mund për post muzikës, këngës, ti dhe të interpretosh, të aktrosh? Në ke prek të pika ime, do bëtë definitivisht, unë muziken e filmit edhe musicalin e kam, ndoshta pikën më të lartë karrierës që me ndoj të arri, në një film, në një muzikë të filmi, ku mund të marrë pjesë në një festival të madhë. Jo në film, në fakt. Po flasë të prevenësat e mija. Kurse saj, përket musicalit, kam një ide, të cilën e, si me thone, e punoj ndër vite, ku është një musical për mbretreshën të uta, për femër, kuptuat, edhe me ndoj atë të bëj. Por akoma s'kam arrit mërë me bo. Në të urojmë një regjizor të mirë. Në urojmë që ti ta gjesh edhe ta realizosh, si do jetë kjo vejë për ty? Besoj si do jetë shumë nëzitë. Nëzitë, ku? Në jonë shpi, po themi e shumë. Nëzitë, kështu. Bravo, Zemra, edhe ke pa shumë mirë. Zua, tani, kur ti të ikësht të Kosovë, se ne do të mbyllim tani këtë pjesmarja tënden, me një nga këngët më të buka të babaj tënë, u dhe të mija, po do të alojmë live të në piano, do t'i luat të ti, jo, mos të largo, sepse ne kemi një dorat për ty dhe për nusën tënden, të një kompanija shqiptare cila ka produar dy shishe unike, tamam si që Shqipëria dhe Kosova me flamurin shqiptar. Me flamurin shqiptar. Unike në gjithë botën, Konjak dhe Ponc Iliria. Po, Mariana? Po, janë produar, janë shumë të mira. Ja, shikoje, kanë dhe logën e Skënderbejot. Logën e Skënderbejot, formën e Shqipërisë. Formën, janë unike, edhe janë produar në mënyrë tradicionale, në kantinë dhe verës në Libraz, ka 20% alkohol, dhe mbi të gjitha ti që uton një se bënë edhe shumë koncerte, mund të jashosh edhe fansa vëse mishve dhe tu, se është një kujtim shumë i bukur. Vjetë edhe atje. Shumë faleminderit, po më vjen mirë shumë edhe që është bënë Libraz, sepse konga që cilën do të këndoj, vjen nga kompozitori pikërisht nga Librazhi, Naim Gjoshi, kështu që... O, një duet anketje. Edhe, e më thonë, për kongre më të bugra të lirit, shumitë në tyre janë për Naim Gjoshi. Preja, ka ty. Falemderit shumë. Okej. Ervin, ti e di që konjakun e kam shumë qep, kështu që kur festojmë ose kur njës një fmin e tret, mund të ameri po ku gjendet, kupton? Êshtë website-i, shishishiponja.lo, që mund të bësh për ndarje në të gjithë Shqipërinë, është dhe një dyqan të kalaja, por edhe në numër telefonit mund të marrë telefon dhe jatë qënë të kder. Po, e kemi mbrapa në backstage. Okej. Faleminderit shumë Korab, me udhët të mija dhe pas publicitetit do t'jetë pikërisht Manushi me rrethekator për disa ngjarje të cilat vetëm aty do din të diskutohen. Skena është për ty dhe ne do të shoqërojmë. Bravo.
që dhe shkojt, e si dit e nat, pysin zosh dhe malit, nuk më lëmër hat, pysin atan pysin, si kur nuk e din, ku shkojnë Kosovare, pse në Kosovë nuk rin, pysin atan pysin, si kur nuk e din, ku shkojnë Kosovare, pse në Kosovë nuk rin. Detit po të shkoj, dita më bët nat, pysin valjt dhe detit, nuk më lënë rehat, pysin atan pysin, si kur nuk e din, ku shkojnë ulqinatet, pse në qi nuk rin, pysin atan pysin, si kur nuk e din, ku shkojnë ulqinatet, pse në qi nuk rin. Gadës që dhe shkoj, njëri pa fat, ëndrat për adhuej, nuk më lënë rehat, mëzjojnë ato mëzjojnë, dhe si kur e din, zemra ime më thot, do të kthehem në Prishtin, do të kthehem në Prishtin, do të kthehem në Prishtin. Ka dhe se dhe shkoj, njëri pa fat, ëndrat për adhuej, nuk më lënë rehat, mëzjojnë ato mëzjojnë, dhe si kur e din, zemra ime më thot, do të kthehem në Prishtin, do të kthehem në Prishtin, do të kthehem në Prishtin.